formacionin e parë, por një formacion pa Brojën, pas dhe pa lojtar tjerë, pa Gjimshitin, e Mitajn e di shumë mirë Esmeralda që nuk është, nuk afrohet me formacionin zyrtar, do të thoja unë. Unë gjithmonë kam dashur në fakt që Silvinho të provonte të ndryshonte një formacion, nuk e di pse ka shumë besnik te ky 4-2-3-1, sikur përderisa janë miqësore me gjithë se do të përshtas panorama. Jo, jo, po Silvinho në ditën e mënyrë do të luaj maksimumi 4-3-3 do të luaj, nuk e ndryshon trezhën. Po unë gjithmonë, megjithëse unë besoj se ne nuk kemi një lojtar kualitativ për të qëndruar me tre mbrojtje. Ne nuk kemi një mbrojtës kualitativ për të bashkuar Ismailit dhe edhe pse me ndoshta me Ajeti, Gjimshiti, Ismaili mua do mbëlqente të luante me tre. Nuk janë Bonucci, Barzali, Kelini, por... Unë mendoj që skema e kombëtarëve shqiptare do jetë kjo në të gjitha ndeshjet, përpos një ndeshje që mund të mendoj unë që është Spanja, në cilën mund të rreshtohemi me 5 apo me 6 mbrojtësa. Kur të vi koha që të luajmë me Spanjën, kam përshtypjen që do jenë të gjithë mes fusha jonë, edhe mund të luajmë me një pikë referimi përpara që mund të jetë Daku për të shkaktuar le të themi një problem durimi të mbrojtësave për të ulur ndonjë top apo për të dalë në një kundërshtim të shpejtë. Ndërsa me Italinë, me Kroacinë, ndoshta mund të jetë e njëjta skemë me ndryshime të tipit Mitaj që nuk e lë vendin, po, Mitaj që nuk e lë vendin askujt në krahun e majt. Balliu me Hysajin që mund të jenë balotazh, po për shkak të eksperiencës Hysaji mund të jetë gjithmonë në formacion. Ismaili në qendrën e mbrojtjes është me Gjimshitin, jo me Mihajn, as me Kumbullën. Pra është Gjimshiti lideri i mbrojtjes dhe i bashkohet njëri mes Ismailit deri diku Kumbulla, po nuk ka aq minuta sa duhet. Ramadani me Aslanin janë dyshja e padiskutueshme mes fushës, sepse nuk kemi një lojtar tjetër, le të themi deri diku që Azim Laçi mund ta bëj njërin nga të dyja rolet, por këto janë lojtarët më në formë. Pastaj treshja sulmit është surprizë për mua. Duhet të shohim ndeshjen e sotme për të parë se kush janë ato sulmuesët më në formë, sepse nëse i hymë një analize, kemi disa sulmuesa pa minuta, Esmeralda, siç është Broja, që nuk ka minuta, po ashtu Asani, që nuk ka minuta, dhe po t'i vësh re, janë dy nga gjashtë emrat e sulmit, apo shtatë emrat e sulmit, që ne kemi pritshmëritë më të larta. Por fakti që ata nuk kanë luajtur fare me ekipet e tyre, ndoshta i krijon edhe një ngërç, qoftë edhe psikologjik ky. Do doja shumë atë që tha edhe Rakli, që lojtarët të jenë pak të në kondicion fizik sa më të mirë, sepse kjo është çelësi i suksesit, ti je sa më lart nga ana fizike. Madje për ta paralelizuar, Dortmundi zhvilloi 65 minuta perfekte kundër Realit, por në momentin që i ram baterit, Reali i tregoi që un kam bateri deri minuta 90 dhe të mund. Po ti s'u bateri, ne duhet që mos të humbim, le të themi, përgatitjen fizike, pra të jemi mirë fizikisht. Shqipëria nuk ka pasur ndonjë bateri mbas minutës 80, mbas minutës 70 ndoshta. Po të shikoni ne edhe në 2016 luajtëm perfekt, u mbrojtëm mjaft mirë me Francën, në fund nëse zgaboi Griezmann e Payet diku ishin lojtarë që ne na shënuan dhe ato disfat 2-0 kur ishim shumë pranë marrjes së një pikshi. Shiko, përveç asaj që e thon saktë, ndoshta edhe mënyra se si luan trajneri, ja, se po nuk ka lidhje, jo. Ne pam edhe Realin, Reali nisi nga dal, edhe shpërtheu në fund. Diferenca është e madhe. Disi diferenca, sepse kam dëgjuar komente në studio që krahasojnë Modrić me fushën tonë, krahasojnë Jamal me sulmin tonë, mos kalojmë në këtë situatë, sepse këtu pastaj, hajde të qojmë dhe ikim, nuk ka shumë larë. Në të treja ndeshjet jemi inferior ka shi kundrështarë. Unë e kisha tek mënyra se si luan trajneri, sepse në minutat e fundit mund të ndroj 2-3 futbollistë dhe t'i japin një eksperiencë dhe presionin gabon. Esmeralda, kam përshtypjen që një trajner i zgjuar në tre përballjet që do ketë në European duhet bëj le të themi alla Mourinho, pra ose alla Conte. Conte nuk fuste kurrë në formacion lojtar me emër, por fuste në formacion lojtar të cilët e meritonin ose më saktë i shërbenin skemës së tij. Edhe në fund fare arriti që Italia me Xhakerinin, me Graziano Pelé, me lojtarë të cilët s'kishin luajtur kurrë me Italinë, arriti të mundte Belgjikën, Spanjën, ekipe shumë të forta, e shkoi deri në finale me Conten. Pra, në këtë pikë Silvinho do t'i marrë maksimumin lojtarëve që janë në maksimumin e kondicionit fizik për momentin dhe të mundohet të bëjë diçka me këta lojtarë që kam mbledhur, sepse për të mundur Italinë të duhet fati. Të duhet që rastin që do t'jepet gjatë gjithë ndeshjes ta shfrytëzosh në maksimum dhe të duhet që më pas të gjitha minutat e tjera ti mirë menaxhosh edhe të mbrosh mirë. Që ti bësh gjitha këto duhet t'jesh elitar. Që marrim pjesë në European, na bën elitar apo jo? Pikpyetja e madhe, duhet shohim se çana pret. E kuptoj, Rakli, kthimi i Abrashit. Duket se Silvinho ka dashur të ketë pjesë të ekipit edhe disa nga futbollistët që kanë luajtur në Europianin.
2016-ës.